Përshëndetje të gjithëve. Ju falenderoj që jeni përgjigjur ftesës për të ndjekur sesionin e radhës të ligjëratave, të cilat janë tashmë drejt fundit, në kuadrin e Konferencës Ndërkombëtare Albanologjike kushtuar Gjergj Kastriotit Skënderbeut dhe epokës së tij. Kam nderin e madh dhe kënaqësinë e veçantë që sot para jush dhe në emër të bordit shkencor të kësaj konference të prezantoj ligjëruesin për temën e kësaj jave të vitit jubilar për Skënderbeun, ku me ligjëratën e tij të zgjedhur do ta nderoj gjuhëtari, studiuesi i antropologjisë kulturore, i historisë, letërsisë dhe i publicistikës, profesor doktor akademik i asociuar Shaban Sinani. Profesor Shaban Sinani, lindur në vitin 1958 në Lur të Dibrës, aktualisht është sekretar shkencor në seksionin e shkencave shoqërore dhe albanologjike të Akademisë së Shkencave të Shqipërisë. Pasi ka kryer studimet universitare për gjuhë dhe letërsi shqipe në vitet 1978-1982 në Fakultetin e Historisë dhe të Filologjisë, karriera e hershme akademike e shkencore e profesor Sinanit ka filluar në gazetari midis viteve 1982-1985, për të vazhduar më pas si ndihmës i kryetarit të shtetit për çështjet kulturore në vitet 85-92, më pas si asistent në kërkimin shkencor dhe përgjegjës i Departamentit të Folklorit Letrar në Institutin e Kulturës Popullore midis viteve 1992-1999. Në periudhën kohore, nga viti 1999 deri në vitin 2005, ka mbajtur funksionin e lartë të drejtorit të përgjithshëm të arkivave të Shqipërisë, kurse nga viti 2006 dhe aktualisht profesor Sinani ka punuar si kërkues shkencor në Departamentin e Studimeve Letrare pranë Institutit të Gjuhësisë dhe të Letërsisë. Në formimin shkencor dhe profesional të profesor Shaban Sinanit kanë luajtur një rol të rëndësishëm dhe padyshim që kanë lënë gjurmët e tyre emra të mëdhenj e të nderuar profesorësh dhe studiuesis shqiptar, veçanërisht të fushës së gjuhësisë dhe letërsisë, ku vlen të përmendin profesor Shaban Demiraj, profesor Dimitër Shuteriqin, profesor Aligjikun e tjerë. Frut i ulumtimeve shumë vjeçare në tematikën e gjuhësisë, letërsisë dhe veçanërisht të antropologjisë kulturore janë një varg studimesh dhe monografish si ndajfoljet paremërore në gjuhën shqipe, pengu i moskuptimit, si përore, një dosje për Kadaren, për prozën e Kadares, mite dhe demon në veprën e Kadares, për veçime, për letërsinë shqipe në shekullin e 20, letërsia në totalitarizmin dhe dosjer K, camaj i paskajuar, njerëzit e krisur të dritroa gollit, historia e letërsisë shqipe, Kosova në geopolitik, Kosova në syrin e ciklonit, mitologji në eposin e kreshnikëve, kështjella e virtytit, Beratinus, ura dhe kështjella, një Shqipëri tjetër, hebrejt në Shqipëri, prania dhe shpëtimi tyre, midis dy rilindjesh, kodikët e Shqipërisë në kujtesën e botës, etnos në epos, pyetje në albanologji, kodikët kronografik të Shqipërisë, Berat, Beratinus, Buara, hieronimin në botën arbëreshe, pyetjet e tjera në albanologji. Gjithashtu, ka dhe një sër veprash me bashkëautorësi si letërsia bashkëkohore shqiptare, Himara në shekuj e tjerë. Gjithashtu, profesor Shabani ka shkruar një sër artikuj studimor dhe ka mbajtur mjaft kumtesa, të cilat janë botuar brenda dhe jashtë vendit. Rezultatet e studimeve të profesor Sinanit janë komunikuar në tubime të rëndësishme shkencore, kombëtare e ndërkombëtare. Pjesë e rëndësishme e angazhimeve intelektuale dhe akademike të profesor Shaban Sinanit ka qenë edhe pjesëmarrja në projekte të ndryshme, kombëtare dhe ndërkombëtare, sikurse janë ato që lidhen me këngët dhe epikën popullore shqiptare, me modernizimin e arkivave në Shqipëri, një projekt prestigjioz ndërqeveritar shqiptar zviceran, si dhe me dëshkrimet orientale në Arkivin Qendror të Shtetit dhe mjaft projekte të tjera ndërkombëtare. Ligjërata që do të prezantoj profesor Sinani titullohet Arbëri në shekujt e humanizmit europian, sipas statuteve që konfirmuan në epokën e Gjergj Kastriotit Skënderbeut. I lutem profesor Shaban Sinani të marrë fjalën për të prezantuar dhe analizuar ligjëratën e tij. Ju falenderoj profesor Sinani. Faleminderit profesor Bazë, ju faleminderit të gjithëve që keni lënë kohën tuaj dhe i keni kushtuar vëmendje këtij bashkëbisedimi.
Kjo ligjëratë do t'i kushtohet pyetjes për gjendjen e arbërit në shekujt e humanizmit evropian, sipas statuteve që u konfirmuan në epokën e Gjergj Kastriotit, për arsye që lidhen jo vetëm me vitin mbarkombëtar të Skënderbeut, por dhe me disa çështje thelbësore të dijes shqiptare. Për statutet dhe rregulloret e ndorimit urban të qyteteve të Arbërit në shekujt e humanizmit evropian në vijën bregdetare të viseve shqiptare dhe deri diku edhe në hinterland, gjatë 2 dekadave të fundme ka pasur disa studime që meritojnë të nderohen nga dietarë vendese të huaj, si Lucia Nadin, Oliver Jens Schmidt, Gerardo Ortali, Plum Gjufi, Luan Maltezi, Aurel Plasari, Ardan Klosi, Ismet Elezi, Ermal Baze dhe ndonjë tjetër. Mirë po, kjo trashëgimi me përjashtime të ralla nuk është vështruar edhe në anën e saj antropo-juridike e etno-juridike. Historiografia shqiptare me të drejtë është mbështetur në tezën se arbëri i shekujve para Osman përparonte me të njëjtat ritme, me të njëjtën shkallë zhvillimi si në gjithë vendet e pellgut të Adriatikut. E shqiptuar prej dekanit të mesjetaristëve shqiptar Alex Buda, kjo tezë lejonte të supozohej se idioma pellgu i Adriatikut ishte një metonimi për kontinentin evropian. Kjo tezë u verifikua përmes mjaft të dhënash të tjera, por jo edhe prej rendit juridik që dëshmohet në atë që quhet Corpus Juris Statuendi në koleksionin e statuteve të qyteteve arbërore, duke ju referuar me këtë term kodikve statutor që u përkasin shekujve 13-17. Në traditën e studimeve shqiptare, statutet, rregullore dhe ligjet e rendit urban për një kohë të gjatë kanë qenë një objekt i përjashtuar për 2 arsye kryesore. Për shkak të një qëndrimi thellësisht puritan deri në kufi përjashtues, shprehur në mendimin se këto akte janë krejt huaja për traditën shqiptare, janë rregullore të vasalitetit ndaj sinjorisë Serenissima, dhe për shkak statutet dhe rregulloret e ndërtimit të jetës qytetare në arbërin e shekujve të humanizmit janë konsideruar prurje të një kulture fetare. Këto 2 arsye shpjegojnë pse në të gjitha historitë e Shqipërisë, prej fillimeve deri më sot, statutet dhe rregulloret nuk zënë më shumë se sa një fletë. Sa u takon rezultatave të antropologjisë etno-juridike, statutet kanë qenë dhe mbeten të përjashtuar edhe për ndonjë arsye krejt teknike, sepse statutet janë kulturë e shkruar, kurse e drejta kanunore është e drejtë jo shkrimore. Nuk kanë munguar studimet për shtetin e epokës së Gjergj Kastriotit Skënderbeut, duke përfshirë dhe studimet monografike. Mirë po, edhe në këto raste, rendi juridik i shtetit të Skënderbeut është gjykuar kryesisht përmes kredencialeve të legatëve, aleancave dhe traktateve, akteve të kancelerive, por jo edhe përmes statuteve. Këtu mund të ketë luajtur rol pengues edhe fakti që statutet ishin dukuri e fasadës bregdetare, kurse kastriotët me zotërimet e tyre gjendeshin kryesisht në thellësi, sido që në një rast kemi gjetur të dhëna të tërthorta edhe për statutet të hinterlandit, siç është rasti i statuteve të Novabërdës. Mirë po, rendin e organizimit parashtetëror, më shumë se aleancat dhe beslidhjet, më shumë se traktatet dhe armëpushimet me kushte apo pa kushte e dëshmojnë statutet. Në radhët e dietarëve evropian që janë kushtuar asaj trashëgimie që njihet me emrin Studia Humanitatis, ka pasur dhe ka një diskutim shkencor me shtrirje në gjithë kontinentin për kufit e frymës së renesancës në kontinent. Ky diskutim është zhvilluar në formën e 2 pyetjeve me karakter ndërplotësues. Pyetja e parë ka qenë: cili është kontributi pasurues i popullit pretendues për të përfshirë në këtë zonë dhe në këta shekuj të ndriçimit epokal? Dhe pyetja e dytë: cila ishte shkalla e rregullimit ligjor të zhvillimit urban në vendet pretenduese? Përgjigjet që janë dhënë pyetjes së parë kanë pasur prirjen për ta rrudhur Evropën e shekujve të humanizmit brenda për brenda perëndimit të sotëm. Italia i dha Evropës pikturën, skulpturën dhe epopenë e famshme Komedia Hynore. Spanja i dhuroi eurokulturës humaniste romanin e parë në histori Don Kishotin. Anglia e pasuroi këtë trashëgimi me tragjeditë moderne të Shakespeare-it. Në arealin e botës gjermanike u shpall reforma e Martin Lutherit dhe lindën gjuhut popullore të liturgjisë bashkë me Gutenbergun. Polakët me të drejtë pohojnë se i kanë dhënë Evropës atë që lindi diellin, që ndali diellin dhe lëvizi tokën, Kopernikun. Lundërtarët e mëdhenj portugez e spanjoll
zbuluesit e botëve të reja, universitetet franceze dhe vlerat e tjera janë konsideruar certifikatat të vetë mjaftueshme për përfshirjen brenda Renesancës. Me letërsinë e heronjve që nisi prej Marin Barletit, Arbërit e asaj kohe kërkuan vendin e tyre të merituar, duke shpallur solemnisht se i kishin dhënë kontinentit një kryevlerë që i mungonte, strategun mbrojtës të qytetërimit të vjetër, Gjergj Kastriotit. Nëse përgjigjen do ta kërkonim duke ju referuar pyetjes së dytë në dritë të zbulimeve të fundme dokumentare, përgjigjja do të ishte gati e papërgënjeshtrueshme. Arbëri i shekujve të mesjetës ishte një hapësirë historike që e kishte rregulluar jetën e brendshme me statute dhe rregullore, njësoj si e gjithë Evropa, dhe ky ishte rendi që kishte prodhuar klima sunduese e Renesancës, e cila, me devizën të kthehemi tek burimi, kishte idealizuar modelet antike të qyteteve republika, me këshilla dhe me senat, me agora dhe foro romanorum. Çështje e rëndësishme mbetet ajo që ka të bëjë me domosdoshmërinë e pavarësimit të disiplinës së drejtës së krahasuar, e cila ende mund të konsiderohet një dije e kufizuar. Duke qenë se antropologjia etnojuridike për shqiptarët ka qenë një shkencë e lindur në perëndim, në shekullin e romantizmit dhe të kolonializmit kulturor, në të shumtën e rasteve me frymëzim egzotik, prej më se 2 shekujsh identiteti i shqiptarëve është promovuar si identiteti i një populli kanunor, i vetë qeverisur me ligjet pashkruara. Kjo edhe për faktin se shkenca shqiptare ka mbajtur një qëndrim heshtës ndaj së drejtës së shkruar. Dhe këtu nuk është fjala vetëm për corpus iuris statuendi, por së paku edhe për 2 korpuset të tjerë, për nomokanonet e asaj pjese të vendit që ndërtonte jetën sipas parimeve dhe rregullave të krishtërimit lindor, për ato që janë quajtur korporativu corpus iuris, ose e drejta e korporatave, e drejta e rufeteve, e drejta e snafeve, që lulëzoi në shekujt 17-18, sidomos në Voskopoj, ku kishte jo pak, por 14 rregullore të mjeshtrive të qytetit. Këto 3 tradita nuk janë vështruar në pikpamjen krahasuese, megjithse statutet, nomokanonet dhe rregulloret e mjeshtrive kanë disa prerje të përbashkëta që diktohen nga shkalla e zhvillimit të njësojt, duke përfshirë rendin familjar, hierarkinë qytetare, raportet me klerin dhe me pushtetet. Këtu është rasti të kujtojmë se corpus iuris statuendi nuk përmban vetëm statutet e Shkodrës dhe statutet e Drishtit, por dhe statutet e Durrësit, statutet e Ulqinit, statutet e Danjës, statutet e Tivarit, për të ushtuar këtyre edhe statutet e tjera që i përmendin dietar autoritar si Alen Dyselje, i cili beson në ekzistencën e statuteve të Vlorës, apo Makushev, që ishte i sigurt për ekzistencën e statuteve të Lezhës, së paku që nga viti 1443. Sa i takon një trashëgimie tjetër që më së shpeshti shfaqet në studime me emrin e drejtë shoqologjike, e drejtë e korporacioneve, referuar rendeve të mjeshtrive, të quajtura fraternitas e konfraternitas, studimet janë pak më të plota, ndërsa nomokanonet, 6 kodik që përmbajnë rregullore kishtare të qyteteve të Beratit, Gjirokastës, Korçës dhe Elbasanit, njihen thuajse vetëm në shkallën e përshkrimit kodikografik nga indieri Theofan Popa dhe ndonjë studim tjetër. Këto trashëgimi në studime mbeten ende ishuj kryesisht të vetveçuar për njëri tjetrin. Zef Valentini, Enjat Zamputi dhe Ilomit Qafzezi, të cilët hapën ndonjë dritare që këto korpuse të shiheshin në pasqyrë të njëri tjetrit, patën pak pasues. Statutet, notariati dhe katastikoni janë dukuri tipike të kalimit prej shkrimit kanonik në atë dëshmues. Për herë të parë, statusi i skribit ndryshoi nga statusi i kopjuesit në te i shkrues. Kultura e shkrimit njihet si një prej shenjave më të rëndësishme të klimës së Renesancës. Vetëm qyteti i Beratit kishte 6 shkolla të quajtura ars scribensi. Në Shkodër kishte 3 vllazëri, njëra me emrin e Shën Barbaras, tjetra me emrin e Shënmërisë dhe një e tretë me emrin Kryqi i Shenjtë, ndërsa në Drisht kishte 2 vllazëri të tjera. Në vitin 1349, në Ulqin, Tivar, Pult e Shkodër kishte 18 shkrues notarial të quajtur shqiptar, që ishin sa 2/3 e numrit përgjithshëm të gjithë shkruesve të këtij rajoni. Durrësi kishte
ishte qyteti ku notariati njohu ulëzimin e të 2 shkollave të shkrimeve në greqisht dhe latinisht. Disertacioni i Milan Shuflajt për notariatin në Adriatik, që është botuar vetëm përpara 1 dekade e ca, përmban shumë të dhëna për këtë mjeshtri elitare. Faqja bregdetare e Gadishullit Ballkanit kishte arritur pjekurinë e rregullimit të jetës së bashkësive urbane me statute në gjithë shtrirjen e vet. Statute kishin edhe Kotori, Budva, sigurisht Raguza, Zara, Kapodistria, Pirani dhe Trieste. Të gjithë këto statute, pa përjashtim, janë botuar tashmë në origjinal dhe me përkthim në gjuhët e vendit. Në vijim përveç rasteve të pashmangshme, nuk do të referohemi statuteve të Shkodrës dhe as statuteve të Drishtit, duke qenë se tashmë ato përbëjnë një të njohur për studimet shqiptare. Koleksionit statuteve të qyteteve bregdetare të Arbërit në fund të mesjetës, pjesa më e madhe të cilëve konfirmuar e rikonfirmuar për herë të fundit gjatë epokës të Gjergj Kastriotit i shtohen. Statutet e Danjës me 597 nene, më shumë se 2 fishi i statuteve të Shkodrës. Ky dokument ruhet i plot në arkivin e Kroacisë dhe konsiderohet statuti më analitik i epokës së rilindjes europiane për hapësirën historike shqiptare. Gjenden këto statute në koleksionet e dokumenteve që kishte përzgjedhur Milan Shuflaj në funksion të hartimit të një historie të Shqipërisë. Këto statute janë konfirmuar fillimisht në vitin 1319 dhe më pas janë redaktuar, amenduar dhe rikonfirmuar disa herë duke përfshirë epokën e Gjergj Kastriotit Skënderbeut. 3 flet nga ky kodik statutor janë dhuruar Arkivit Qendror Shtetëror në vitin 2002. Statutet e Tivarit me një emër ndryshe prej të tjerëve, statuta et leges antibarensis, statutet dhe ligjet e Barit, e Tivarit, gjatë 3 dekadave të fundme, thuajse janë rindërtuar mbi bazën e sistemit të referimit në vendimarrje gjyqësore prej 2 studiusëve të mirënjohur kroat, Lovorka Çoraliq dhe Savo Marković. Ekzistenca e këtyre statuteve është përmendur për herë të parë në vitin 1929 në Itali. Mbështetur në aktet e notariatit, në përshkrimet katastike dhe sidomos në regestët e akteve të dhënies së drejtës, mund të konsiderohet se prej burimeve të tërthorta, këto statute tashmë janë duke u bërë të njohura. Nga dorëshkrimi i statuteve të Ulqinit, edhe këto jo statuta et ordinaciones, po statuta et leges dulqini, ekzistojnë 2 flet të ekspozuara pa ndonjë përshkrim dhe pa datifikim në Muzeun Gjergj Kastrioti. Këto statute gjithashtu janë bërë të njohura gjerësisht prej 2 studiusëve kroat që përmenda, sidomos nga Lovorka Çoraliq me të njëjtën metodë restaurimi. Statutet e Ulqinit përmenden që nga viti 1907, ekzistenca e statuteve, në të njëjtin katalog të italianit Leone Fontana që u shërbeu si udhërfyes zbuluesve të statuteve të Shkodrës me përshkrimet e veta. Për statutet e Durrësit, njoftimet më të hershme janë shërbyer nga Konstantin Jeriçek. Milan Shuflaj në një studim që është ende në dorëshkrim me titullin Statuta Episcopis et Civitas Durazzo, që ruhet në dorëshkrim në Zagreb, ofron të dhëna shtesë për këto statute. Sipas Dyseljes, Durrësi ishte i qeverisur me statutet e veta së paku që nga viti 1272. Me shumë rëndësi janë disa burime arkivistike që njoftojnë për statutet dhe rregullore që morën me vete arbëreshët në Itali. Këto statute ata i përdorën si referenca e mbështetje ligjore për të stabilizuar gjendjen e tyre në mjedisin e ri. I pari që ka njoftuar për marrëveshje midis vendësve dhe të ardhurve mbi bazën e statuteve që kishin trashëguar këta të fundit, është italiani Giuseppe Lamantia, i cili në veprën e tij, po e them në gjuhën shqipe, kapitujt e kolonive greko-shqiptare në Sicili në shekullin e 15 dhe të 16, qysh më 1904 përmend marrëveshjet e domestikimit të arbëreshve, në të cilat u përfillën edhe statutet që ata kishin marrë me vete. Një tjetër dokument që njihet me emrin Codice Capitulazioni Frassineto, në të cilin bëhet fjalë për rregullimin e statusit të arbëreshëve të Frasnitës, sipas kufive dhe rregullorëve të pranuar, nënshkruar më 1440, e kemi botuar 10 vjet më parë. Arbëreshët e fituan statusin e tyre përmes aktesh juridike që i kishin trashëguar prej vendlindjes, si kapitujt, marrëveshjet me autoritetet e vendit që u dha mikpritje.
Arbëreshët e Palazzo d'Adrianos, kapitujt e dakordësisë së pranimit e nënshkruan për herë të parë në vitin 1482 dhe i redaktuan e i konfirmuan edhe 2 herë të tjera, me 1501 dhe me 1507. Për rregullimin e statusit përfundimtar të tyre pati dhe një brev papnore të Papës Leonit X në vitin 1518. Arbëreshët e horës shqiptare, horës arbreshve, nënshkruan kapitujt pranimit dhe të qëndrimit të ligjshëm me 30 gusht të vitit 1488. Ky dokument u përtrit e u konfirmua Rishtas më 1565, 1574, 1588 e 1606. Arbëreshët e Mundzivsit i nënshkruar në kapitujt e pranimit me 3 dhjetor 1551, kurse ata të Kundisës me 2 dhjetor 1520. Duke ju përmbajtur asaj që quhet e drejtë cezariane, duhet pohuar se interesimi për statutet dhe rregulloret e qyteteve shqiptare të shekujve të mesjetës kronologjikisht ka lindur prej dietarësh italian para më se një shekulli. Katalogu bibliografi për statutet e komunave të Italisë veriore, vëllimi i tretë i botuar në 1907, metet gjithnjë një burim i rëndësisë parësore për statutet e qyteteve arbërore. Në një fazë të mëvonshme, koleksionimi, botimi dhe studimi i statuteve të qyteteve mesjetare shqiptare i takon në mënyrë sovrane albanologut kroat Milan Shuflaj dhe bashkëpunëtorit të tij Viktor Novak, të cilët bën të njohur për herë të parë Statuta et Ordinationes Ecclesiae Civitas Drivasti në vitin 1927, statutet dhe rregulloret e kishës së qytetit të Drishtit, botuar në Arhivs dhe Arbanës Kustarinu Jezik i Etnologziu, në arkivin e lashtësisë së gjuhës dhe etnologjisë së shqiptarëve në Beograd në vitin 1927. Si koleksionues e studiues i statuteve të qyteteve shqiptare, Milan Shuflaj nuk ka një të dytë. Duke qenë se statutet dhe rregulloret e kishës së qytetit të Drishtit janë botuar e ribotuar disa herë, duke përfshirë datët të Prishtinës në periodikun gjurmëve albanologjike më 1972, së voni edhe të ishkruara e të përkthyer nga Etleva Lala e Musa Ahmeti, nuk do të ndalemi në përmbajtjen e tyre, por është me dobi të sillet në kujtesë historia gati e pabesueshme se si Milan Shuflaj arriti të siguronte kopjen e tyre. Ky dorëshkrim për herë të parë përmendet në katalogun 438 dhe më pas në katalogun 477 të bukinistit gjerman Kalm Herseman në qershor të vitit 1915. Bukinisti gjerman e pati nxjerrë në ankand, por dorëshkrimi nuk u shit. Shuflaj, duke mos pasur mundësi ta blinte vetë dorëshkrimin për shkak të çmimit shumë të lartë që kishte caktuar pronari për fillimin e ankandit, ju drejtua për ndihmë një pasaniku kroat me thirrjen që ta blinte për bibliotekën universitare të Zagrebit. Të njëjtën lutje për ndihmë ai pati drejtuar dhe albanologut të mirënjohur Holger Pedersen. Me që kjo thirrje e tij nuk pati përgjigje, Shuflaj provoi sërish ta shtinte në dorë dorëshkrimin përmes mikut tjetër të tij, Lajos Shtaloçi, duke i rekomanduar që ta blinte për llogaritë të Akademisë Vindobone, Akademisë së Vjenës, por pa ndonjë sukses. Në të njëjtën kohë ai ishte drejtuar për ndihmë edhe Akademisë Serbe të Shkencave. Më 1920 Shuflaj u njoftua se dorëshkrimi tashmë ishte shitur me një çmim marramendës prej 2000 markash. Ai u shqetësua shumë, sidomos nga që emri i blerësit nuk ishte bërë i njohur. Përmes mikut të tij Henry Baric në vitin 1924, ai arriti të identifikojë blerësin e ri, danezin Sir Thomas Phillips. Në bashkëpunim me këtë albanolog dhe me mikun tjetër të tij, Viktor Novak, Shuflaj u drejtua sërish me një lutje albanologut danez Pedersen që të ndërmjetësonte tek pronari i ri për të siguruar një kopje të fotografuar të dorëshkrimit. Më në fund, në vitin 1925, kur ai arriti të kishte një riprodhim të statuteve, së bashku me Novakun, në një kohë rekord përgatitën botimin e njohur të vitit 1927. Historia e stabilizimit të statuteve dhe rregulloreve të kishës së qytetit të Drishtit është e njohur. Këtu do të përmendim vetëm një fakt. Për validimin e redaktimit të fundëm ishte Papa Piu i dytë ai që u dha përgjigje pozitive autoriteteve të katedrales së Drishtit. Në 1463, sikur na dëshmohet nga të dhënat e botimit hierarkia katolika, Papa kishte ngarkuar Pal Angelin dhe një ndihmës të tij për të vërtetuar nëse reformimi i statuteve të mëparshme të Drishtit ishte i nevojshëm.
Njohja zyrtare e vlefshmërisë juridike të tyre u bë me 21 nëntor 1464 me praninë e Palengjulit, të fisnikut Gjergj Topia dhe të bujarëve e klerikëve të Krajinës. Në vitet 1930, për këto statute dhe historinë e ruajtjes së tyre, ka qenë Marin Sirdani ai që patë të tërhequr i pari vëmendjen e studiosëve. Në kohën e lulëzimit të vetë qeverisës së qytetit, për statutet dhe rregulloret e Durrësit, qyteti komun kishte një kodik, Codex Iuris Civitatis, ku regjistroheshin të gjitha aktet e qeverisjes publike. Burimet ku përmendet kodifikimi së drejtës në statutet e Durrësit dëshmojnë se këto statute janë reformuar e redaktuar të paktën 2 herë deri në shekullin e 14, në vitin 1297 dhe në vitin 1392. Statutet e Durrësit u konfirmuan edhe në kohën kur qytetin e sundonin Topiajt. Në statutet e Durrësit, një vend qendror zinte e drejta e qeverisjes. Në to përcaktohej se qyteti dhe rrethinat sub urbis ndoroheshin nga 2 magjistrat. Njëri prej tyre duhej të merrej me problemet e bashkisë, tjetri me mbrojtjen e qytetit. Kur Gjergj Topia u detyrua të adorzonte qytetin sundimtarëve të sinjorisë Serenissima, në marrëveshjen e arritur u shenjua që qyteti do të sundohej me statutet e vjetra të vendit, të cilët nuk do të shfuqizoheshin për një kohë të gjatë, si dhe që 2 magjistratët do të vazhdonin të qëndronin edhe më tej në detyrë nën autoritetin e Venetikut. Por statutet e Durrësit u bën shumë shpejt pengesë për autoritetet e sinjorisë. Nga ky shkak, statutet vendëse u shfuqizuan, magjistratët u zëvendësuan dhe kjo shërbeu si nxitje për fillimin e luftës së parë ndërmjet Durrësit dhe Venetikut. Në vitin 1401, qytetarët durrësak arritën të kopjojnë 35 nene të statuteve të Durrësit dhe i dërguan në Venecia për të provuar vjetërsinë, autenticitetin dhe vlefshmërinë e tyre për qeverisje. Edhe në raste të tjera, qyteti i Durrësit, duke pranuar vasalitetin ndaj një sundimtari të huaj, ka vënë si kusht mbajtjen në fuqi të statuteve të veta. Kështu ndodhi në vitin 1272, kur durrësakët u kërkuan sundimtarëve anxhu të mos prekin bonus uzus të traditës së qytetit që ishin të shenjuara në statute. Studiuesit janë të prirur të besojnë se edhe anxhuinët arritën të pacifikojnë popullatën lokale, duke njohur të drejtën e qeverisjes me qetësi të popullatës lokale me statutet e vjetra. Sipas statuteve të qytetit, banorët e Durrësit ndaheshin në 3 kategori, në banorë vendës që kishin të drejtën e qytetarit dhe të pjesëmarrjes në jetën publike, në të huaj që banonin në Durrës me një status specifik dhe të tjerë që qëndronin në lagjet jashtë qytetëse. Organi më i lartë ishte Këshilli Komunal, i cili miratonte ligje të reja dhe mbledhja e tij ishte ditë festive për vetë qytetin. Këtu po citoj siç është në burime. Statutet kishin pjesën e vetë të së drejtës penale, mbi bazën e së cilës duhej të dënoheshin dhe gjykoheshin dhuna publike, padrejtësitë, krimet ndaj jetës, gjakmarrje, falsifikimet për përfitim prone dhe të tjera. Me statute rregulloheshin edhe të drejtat e të huajve, marinar më vete, tregtar, pelegrin. Në relacionet e veneciane rregullisht saktësohet se në statutet e Durrësit kishte formulime në përputhje me proprie uzance ose me boni uzi të popullsisë vendëse. Andrea Damosto, ish drejtori i Arkivit Shtetëror të Venecias, 70 vjet më parë, shkruante se Republika e Shën Markut, edhe atje ku dominonte përmes funksionarëve të vet, kërkonte rregullim përpjesëtimor midis autonomisë vetë qeverisëse, një grande autonomia e quan studiuesi, dhe kontrollit republikan si jashtëmi, duke sunduar kon i propri statuti, pikërisht me statutet e veta. Interesante është të studiohet se çfarë përfaqësonte institucioni i logjës, shkruhet në tekst, që ishte një autoritet publik i ligjshëm në statutet e Durrësit, por me një emër pak enigmatik. Për statutet e Tivarit, njoftimi më i hershëm vjen prej studimeve në Itali, sërish, që nga viti 1929. Ka kaluar më se një shekull që kurse u njoftua për herë të parë se Tivari, qysh në vitin 1427,
kishte një statut të vetin dhe vetëm në rastet të ndërlikuara mund t'i drejtohej për gjykim tribunalit të Raguzës. Me statutet e Tivarit në 2 dekadet e fundme janë marrë studiues të huaj, sidomos kroatë e italian, në kuadër të interesimeve shkencore për zhvillimin kulturor të qyteteve të vizë bregdetare adriatike në periudhën e humanizmit europian, të ngjashmërive në proceset që ndodhen në ata shekuj në pellgun mesetar, të studimeve veneciane dhe dalmatine, të studimeve për historinë së drejtës detare dhe tregtare. Studimet më të plota i takojnë Savo Markovicit, autori i artikullit të gjatë, është një studim gati monografik statuta et leges civitatis Antibari, statutet dhe ligjet e qytetit të Tivarit, i vijuar me studimin kontribut për studimin e statuteve të Tivarit në mesjet. I takon këtij studiusi merita i përpjekjes së parë për paraqitjen e disa burimeve më të sigurta, jo vetëm për ekzistencën e statuteve të Tivarit si dokument historik, por dhe për veprimtarinë qeverisëse dhe gjyqësore që u zhvillua përgjatë shekujve sipas fuqisë juridike të këtyre statuteve. Të dhënat burimore provojnë se gjyqtarët, këshilltarët dhe komuna e qytetit të Tivarit, judices konsiliari et komune civitatis Antibari, kanë ekzistuar qysh në shekullin e 14. Ashtu si Ulqini e Kotori, Tivari gëzonte prej statuteve të veta një autonomi të gjerë dhe një qyteti republik, në të cilin sovrani, sinjoria e Venetikut, po citoj, përfaqësohej nga një kont që si rregull ishte një latin vendës, dhe këtu unë besoj se ka kuptimin e një të krishteri katolik, nuk është fjala për etnicitetin e kontit. Statutet e Tivarit u hartuan në dekadat e parë të shekullit 14. Burimi më i hershëm në të cilin statutet e Tivarit citohen si regulator të një akti ligjor, është fjala për një akt marrëveshje për huadhënie, është i datës 19 maj 1330, në të flitet për 6 tivaras që morën hua 300 per nga një banor i Kotorit, duke pranuar kthimin e tyre në ditën e Shën Stefanit, sipas të gjitha parashikimeve në statutet e rregullore të qytetit të Tivarit. Omnibus legibus et statutis civitas Antibari është citimi i vendimit të gjyqësor. Pas rënjes së mbretërisë së Rashës, Tivari sundohej prej Balçave dhe kontrollohej nga Venetiku. Në këtë periudhë kërkua konfirmimi i statuteve të qytetit me autoritetin dhe me privilegjet papnore. Më qartësisht, statutet e Tivarit përmenden në vitin 1406 në një dokument venecian që garanton se qyteti do të qeveriset sipas statuteve të veta. Në një dokument tjetër të një periudhe më të hershme, pohohet se qyteti i Tivarit do të ketë një ligj të ri, ndërsa në një povjell serbe, statutet e Tivarit vlerësohen si një model që u rekomandohet edhe qytetarëve e sundimtarëve të Budvës si ta rregullojnë jetën e tyre qytetare. Duke qenë se statutet e Tivarit kanë qenë her pas here në një shkallë hierarkie më të lartë se statutet e Budvës, meritojnë pak fjalë dhe këto të fundit. Statutet e Budvës me 285 nene hapen me përkufizimin e pushtetit të knjazit dhe mbyllen me dënimet për huamarrësit që vënojnë shlyrjen e borxhit. Në këto statute përmendet disa herë se si duhet të redaktohen dhe përshtaten ligjet e qytetit të Budvës, duke përfshirë rastin e dorëzimit të qytetit, me kushtin që sunduesi i ri të pranojë ligjshmërinë e disa zakoneve vendëse, ashtu siç janë konfirmuar në statutet e Tivarit. Pranimi vullnetar i dorëzimit të Budvës në duart e Venetikut, duke filluar prej gushtit të vitit 1442, përmbyllet me kërkesën për të qeverisur tani e tutje kon i statuti d'Antivari, me statutet e Tivarit. Statuta et leges Budue ishin në fuqi deri në vitin 1650, kur bëhet e ditur se qyteti pranoi sërish vasalitetin venecian, me kushtin që të qeverisej me të gjitha ligjet që ishin në fuqi nën Gjergj Balçën, që janë të njëjtat me ato të qytetit të Tivarit. Prej titulaturës së statuteve mund të imagjinohet se cila ishte shkalla dhe modeli i zhvillimit urban të Tivarit, Ulqinit dhe Kotorit. Këtu e kam fjalën për këtë lloj titulature, për kont, kapiten, kështjellar, magjistrat, ambasador, prokurator, gjyqtar, këshilltar, kancelar, shambellan, pushtetar, notar, protonotar, kanonik e të tjerë.
Në shekullin e 14 përmenden parësia dhe populli i Tivarit, seniores et populum antibari, gjyqtarët, këshilltarët dhe komuna e qytetit, judices, konsiliariet komune civitatis antibari, kryetari i komunës dhe këshilli i përgjithshëm, Maius et generale consilium, majori et generali consilius et të tjera, kurse në vitin 1428 përmenden 3 gjyqtarë të betuar bashkë me këshillin e madh dhe këshillin e vogël, cum majori et minori consilio. Midis viteve 1423-1512, Tivari ishte nën autoritetin e kryepeshkopit. Më 1501 përmendet sërish kryetari dhe këshilli i përgjithshëm, Maius et generale consilium, dhe një këshill i fshet që është diçka përsëri enigmatike në të paktën deri në këtë shkallë të kërkimeve që unë kam bërë, Consiglio Segreto, së bashku me pallatin e komunës, Palazzo di Comuna. Duke ju referuar të gjitha të dhënave të njohura deri më sot për statutet e Tivarit, kapitujt e tyre mund të rindërtoheshin pjesërisht, por deri gati si kode të plotë të së drejtës. Në vijim do të provojmë ta bëjmë të njohur për mbajtjen e këtyre statuteve mbi një bazë të kodifikuar, dhe këtu unë shikoj të nevojshme të falenderoj vajzën time, Danjen, me formim juridik, pa ndihmën e së cilës, sidomos në interpretimin terminologjik disa nocioneve të së drejtës historike, nuk do të mund të realizoja një rikapitullim pak a shumë të stabilizuar të neneve, duke ju referuar kategorive themelore të së drejtës. E drejta private. Një dispozit e statuteve të Tivarit parashikon që çdo shitje e pasurive të patunshme duhet të bëhet paraprakisht publike përmes thirrjes së lajmëzit. Njoftimet paraprake të shitjes së pronës duhet të jenë shenjuar më parë në regjistrat e noterisë, shoqëruar me një hartë. Shprehimisht në statutet e Tivarit thuhet se shitjet e pronave njohtohen me rënjen e këmbanës sipas urdhrave dhe statuteve. Statutet e Tivarit u njohin qytetarëve të drejtën e rifitimit të pronës së humbur të tyre në mënyrë të padrejtë, në përputhje me të drejtën e trashëgimisë, me të drejtën e ankimit dhe të advokatisë. Prej një gjykimi apelues në Raguz, del se e drejta e trashëgimit të pronës së humbur në Tivar, si në gjithë qytetet e bregut dalmatin, ruhej deri në 40 vjet, siç e kërkojnë rregullat tona, thuhet në statute, me përjashtim të Budvës, ku ky afat ishte 30 vjet. Specifika e të drejtave statutore të trashëgimisë në Tivar dëshmohet dhe prej një gjyqi tjetër të vitit 1465 që njihet si kazus kisha e shënmërisë së Bozit kundër një qytetari Tivaras, të cilit ju premtua një kompensim ekuivalent për lënien e 3 parcelave tokë ullisht, por gjyqi e refuzoi sepse, ky është njoftimi i rëndësishëm për rastin ton, statutet nuk e njohin tramtin, shkëmbimin, konkambio, përveç rasteve të vullnetarizmit, rasteve vullnetare. E drejta testamentare, corpus juris testamentis. Statutet e Tivarit citohen si bazë ligjore për shumë raste të asaj të drejte që është cilësuar mortis causa inter vivos, vullneti të vdekurve midis të gjallëve. Në vitin 1330, kryetari i komunës i le trashëgim kishës së Shëngjergjit të Tivarit pasurinë e tij cituar sipas statuteve të qytetit. Kurse në vitin 1421, Andrea Zara regjistron testamentin e tij për trashëgimin e një pasurie kishës katedrale të Ulqinit. Në statutet e Tivarit, njohja e statusit të një kujdestari, administrator apo zbatuesi i vullnetit testamentar nuk konsiderohet e ligjshme nëse nuk është lënë me shkrim. Njerëzit më të afërt të familjes, burri, gruaja, fëmijët, prindrit, janë konsideruar kujdestar me besueshmërinë më të lartë për konfirmimin e vullneteve testamentare. Edhe në rastet kur interpretohet një testament trashëgimie në favor të fëmijëve, juridikisht evokohen statutet dhe rregulloret e qytetit. Statutet preferonin kushtëzimin e së drejtës së trashëgimit të pronës mbi atë të vijimësisë gjenetike të familjes. Shpatari Marin Tivarasi u le 2 djemve farmacinë e tij me të gjitha çfarë i takojnë, si dhe artin e mjeshtërisë të shpatarit.
Në vitin 1421, Tivarasi me emrin Gjon, në testamentin e tij, përveç pasurisë që u le trashëgimtarëve, specifikon se ka lënë dhe një shumë për shpirtin e tij, e cila mund të deklarohet prej priftit ku është rrëfyer, pasi të kenë kaluar 50 ditë nga vdekja e tij. Në termat të së drejtës statutore, trashëgimi quhet pronë e zotruar prej disa brezash e bler apo e dhuruar. Në një akt pronësie të referuar tek kjo e drejtë, thuhet se Marushi, qytetar Tivaras, kishte 100 vjet që e kishte të vetën një pronë në bashkëtinë të trashëguar prej prindërve dhe të ruajtur e të fituar me paratë e tij, dhe tani do të ndahej në paqe prej kësaj jete sepse do të ishte në duart e të bijve. Statutet inkurajojnë mos ndarjen dhe mos shitjen e tokave të blera prej dikujt jashtë fisit, pa u ezauruar mundësia e ndarjes brenda pjesëtarëve të tij. Cum consanguinensis suis, me bashk fisin e tij, sepse kështu ajo pronë bëhej më e besueshme për të shitur, dhe kjo është e rëndësishme për specifikimin në statut. Statutet kishin parashkrime për të drejtën e vajzave për të pasur pajë dinjitoze kur të bëheshin për martesë. Prika, miraz është në tekst, mund të ishte e përshkruar në një kontratë paramartesore, burrit i njiheshin të drejta për t'i gëzuar këto prona, por jo për t'i shitur. Statutet nuk përmbajnë kufizime apo paracaktime nëse paja apo prika e vajzës që martohet duhet të jetë pronë e tundshme apo e patundshme. Ashtu sikurse në statutet e Shkodrës dhe në ato të Tivarit garantohet e drejta e vajzave bija, të martuara atë pa martuara, për pjesën e tyre në pasurinë e familjes së gjinisë. Vajza e martuar ka të drejtën për të përdorur për vete 1/5 e prikës, kurse pjesën tjetër duhet ta ruajë e t'u trashëgojë fëmijëve, siç konfirmohet prej një vendimi gjyqësor të vitit 1435, në të cilin konstatohet se gruaja trashëgimlënëse ka shpenzuar vetëm 1/5 e mirazit, ashtu sikurse është paraparë në statut. Po ashtu, shumë interesante është që në këto statute parashihet dhe një detyrim ndaj rasteve të konkubinatit. Konkubina duhet të ketë garanci për të lindur e rritur me dinjitet fëmijët jashtëmartese. E drejta tregtare dhe detare. E drejta detare dhe tregtare në statutet e Tivarit nuk paraqitet njësoj si në të drejtën ndërkombëtare detare të kohës. Ka një dallim shkalla e rregullimit të këtyre marrëdhënieve në krahasim me ato të pronësisë mbi tokën. Prej 2 akteve blerjesh të mjeteve të lundrimit nga qytetarët Tivaras në vitin 1281 dhe 1630, janë 3 shekuj gati ndërmjet, mund të rindërtohet pjesërisht përmbajtja e kapitujve të statuteve të Tivarit për të drejtën detare. Në aktin e parë përmendet djali i mjeshtrit Petraq të Tivarit si blerës i gjysmës së një anije, i cili, konform ligjeve dhe statuteve të qytetit, para se të blej anijen, këtu citohen statutet, duhet të shlyej të gjitha pagesat dhe tarifat e mallrave të ngarkuara në përputhje me ato terma të së drejtës që statutet i quajnë naulum et lucrum, tarifa dhe pagesa. Në një akt të dytë, shënjohet se Tivarasi i quajtur Nikol Ujku, para se të blinte një pjesë të një anije dhe të nënshkruante një marrëveshje lundrimi me të, pranoi kushtin referuar në termin e së drejtës pro aptacione për mirëmbajtje, sipas de legibus të qytetit, sipas ligjeve të qytetit. Nocioni i sigurimit detar në lundrim në rast dëmtimi ja humbjeje të plot vërtetohet prej burimeve arkivore raguziane, në të cilat flitet për sigurues që janë parapaguar për të përballuar këto kosto, sipas kushteve ligjore që janë njësoj si në statutet e Raguzës dhe në ato të Tivarit. 2 tregtar vaj nga ky qytet në vitin 1571 kishin siguruar mallin në masën 3% rrezik, kurse në vitin 1582 masa e detyrueshme e sigurimit është 2% rrezik. Kategoritë së drejtës detare që përmbanin statutet e Tivarit gjenden të ndërthurura me të drejtën testamentare, si rasti i marinarit Gjergj të Tivarit, i cili në vitin 1517
lë në trashëgim të kishës së shënmërisë së Rotacit një shumë për mbajtjen e një meshe për shpëtimin e shpirtit të tij. Ndërsa në vitin 1420 një abaci jashtë qytetit shenjohet si përfituese e 100 fjorintave për një takse të parapaguar të një ngarkese detare. E drejta e detyrimeve. Kategoria e shoqërisë tregtare, ortakërisë socio, njihet në të drejtën e statuteve të komunës qysh në vitin 1358. Ortakëria e tregtarëve tivaras, sipas ligjeve të vendit, mund të ishte për një udhtim, për disa udhtime ose e përhershme. Njihen shoqëri të tilla për tregtinë e grurit, vajit, verës dhe drurit. Parimi themelor ishte përpjesëtueshmëria e fitimeve dhe humbjeve sipas kapitalit. Qytetari i tivaras ishte i lejuar të investonte në disa shoqëri njëherësh. Prej vendimeve gjyqësore del se statutet parashihnin të drejtën e tribunalit për të rezervuar 15% të vlerës së një pastorie për administrimin e saj në fazën e fundme, në rastin e mbylljes së veprimtarisë për shkak të falimentit, humbjes, dështimit. Nocioni i dorëheqjes për pretendimeve të paligjshme, që referohet termit renunciando, zbatohej në tivar për një huamarrës çfarëdo, i cili duhet të deklaronte paraprakisht se me shlyerjen e detyrimeve nuk kishte asnjë të drejtë për të kërkuar gjë tjetër prej ushtruesit veprimtarisë. Huamarrja në komunën e Tivarit kishte kufit 5 deri në 6 vjet, kurse interesi për kamatvonesë kufizdohej në 20% si në marrëdhëniet brenda ashtu dhe me marrëdhëniet jashtë komunës. Statutet e Tivarit njihnin funksionin e prokuratorit, nëse ishte parashikuar me kontratë apo regjistruar në zyra të noterisë, për të marrë përsipër ekzekutimin e çështjeve publike dhe detyrimeve ndaj qytetarëve të lidhur me një veprimtari tregtare, me tagrin e një komisioneri, kështu konsiderohet, me këtë term njihet prokuratori i një çështjeje me detyrime. Në këtë funksion, si rregull, paraqiteshin klerikët e qytetit. Statutet njihnin plot fuqishmërinë e një personi të mandatuar me shkrim që ngarkohej për çështje të një rendi të rëndësishëm, si restitucionet për shembull, në rastin e gjyqësive me komuna të largëta, duke përfshirë Republikën e Raguzës dhe të Venetikut. Në vitin 1494, me cilësinë e një avokatie të plot fuqishme, një tivaras me emrin Anton de Pasqui, i mandatuar për çështjen Crnojević, për ta përfaqësuar si palë pretenduese për kthimin e një anije bashkë me mallin që kishte si ngarkesë, rezulton të jetë i mandatuar edhe një herë të dytë. Kur çështja ka të bëjë me përfitime, interesa pronësore, formulimi i mandatit për prokuratorin në avokatin duhet ishte më i specifikuar dhe duhet të parashihte specifikisht nëse bëhej fjalë për të drejtën për shitje, për të drejtë për durim, për qiradhënie, për një kazus në gjykim e sipër apo të gjykuar më parë. Në vitin 1337, një banor i Kotorit i dha një mandat plot fuqie gruas së tij, me të drejtën për të shitur, trashëguar ose kaluar në kontratë të re të gjitha pronat e veta. Statutet e Tivarit njohin të drejtën e vetëpërfaqësimit në një gjykat, pa ndonjë mandat të kërkuar më parë. Kjo e drejtë plot fuqie për mbrojtje u njihet dhe qytetarëve që gjyqi mund t'i kishte ftuar një herësh si dëshmitar. Është rasti një gruaje të vetë mbrojtur me emrin Marinza, që kujtohet në dokumentet që kemi konsultuar, si dëshmitare e shkëlqyer para Këshillit të Vogël, kryetarit të qytetit dhe garantëve dhe njëkohësisht edhe me mandat plot fuqie. Në mënyrë të ngjashme, komuna rregullonte afatet dhe interesat e kreditimit, si dhe penglënien e pasurive të tundshme e të patundshme, për garantimin e një borxhi deri në shlyerjen e tij. Në vitin 1360, arkipeshkopi i Tivarit pranon si pasuri peng, duke i referuar statuteve të qytetit, 2 këlqejt argjendi dhe një kodik, të titulluar i Gjonit, ndoshta është fjala për një meshar sipas Gjonit, ndërsa tivarasi Marin Zara njihet si garantues i vetë mjaftueshëm me personalitetin e tij që brenda 2 vjetësh do të shlyej borxhin e prapambetur. Penglënia parashite se si do të shitej pasuria kusht, mënyrën e kalimit të pasurisë peng në një shoqëri tregtimi, si dhe komisioneritë e rastit. Afatet e penglënies përcaktohen qartësisht në statute sipas madhësisë në 2, 3, 4, 5 dhe 6 muaj, rasti më i shtrirë në kohë është 12 muaj.
Numërimi i muajve bëhej duke ju referuar festave të shenjtorëve në kalendarin kishtar, për shembull e kemi gjetur në dokumente nga Shën Gjergji në Shën Mark. Në periudhën 1308-1339, midis Tivarit dhe Venetikut rezultojnë të nënshkruara 36 marrëveshje kreditimi, të gjitha me shlyerje detyrimi brenda afatit të parashikuar. Pamundësia për shlyerjen e detyrimeve në afatet e përcaktuara në statute të pranuara në pajtim me to, në marrëveshje penalizohej me ndëshkime serioze me gjob ose në mënyra të tjera. Në një dokument raguzant të vitit 1370 është regjistruar deklarata e një qytetari Tivaras, me anë të së cilës garantohet që nëse nuk do të ketë rikthyer në afatin e caktuar një detyrim që ishte parashikuar me marrëveshje, do të lejonte shitjen e pronave të tij dhe madje do të asistonte edhe vetë në shitjen publike. Prej këtij sanksioni, statutet parashikonin edhe burgosjen në rastin e mosshlyerjes së detyrimit prej shitjes të pronave të tij. Në Kancelerinë Notariale të Raguzës të shkruhet pohimi dakordësisë së një personi Tivaras për ndëshkimin me burg nëse nuk shlyen borxh. Rregullimi statutor i marrëveshjeve të qiradhënies dhe të qiramarrjes raportohet më gjerë përmes arbitrimit gjyqësor. Është e mundshme të identifikohen objektet që sipas statuteve konsideroheshin me mundësi rente prej një shtëpie dhe prej pasurisë të tjera që mund të sillnin fitim. Nuk mungojnë madje edhe nenet për përjashtimin prej detyrimeve në raste të fatkeqësive natyrore, në raste lufte dhe epidemie. Mbi një kontratë rente bazoheshin edhe marrëdhëniet mjeshtër nxënës në zejet e qytetit dhe këtu është rasti të rikthehemi nevojës të krahasimit të rregulloreve të mjeshtërive që përmenda pak më parë të Voskopojës dhe qyteteve të tjera, po edhe të nomokanoneve. Mjeshtri përveç mësimit të zejes në një afat prej 6 deri 8 vjetësh merrte përsipër veshjen dhe ushqimin e nxënësit, veglat e punës dhe ditët e pushimit. Ndërsa nxënësi njihte detyrimin për të punuar falas për mjeshtrin sipas afatit të nënshkruar, që do të ishte i njësojt edhe nëse do ta mësonte profesionin para kohe. Marrëdhëniet mjeshtër nxënës dhe ato të punësimit të një punëtori të paguar pajtohen me parimin e së drejtës romake locatio conductio dhe përmbajnë elementet thelbësor të një kontrate shërbimi. Të gjitha kontratat e punës duhet ishin në pajtim me statutet e komunës. Rastet e mos respektimit parashikonin dënime të rrepta, ato përjashtonin formulime detyruese, palët duhet të zotoheshin vetëm me vullnet të lirë, formulimet janë unë premtoj, unë do të plotsoj, për këtë punë do të jepen, pra në formë dëshirore. Marrëdhëniet e punësimit në statute parashohin dhe një element përmbarues, siç dëshmohet prej deklaratës së qytetarit Tivaras Mateo Ruci, që pranon 20 zekin të artë, të cilët duhet ja kishte dhënë punëdhënësi i tij prej 2 vjetësh, por kushti nuk ishte zbatuar. Punëdhënësi është i detyruar nga komuna dhe ligjet e saj ta shlyejë këtë detyrim. Sido që në një shkallë më të kufizuar, provohet indirekt ekzistenca e sanksioneve edhe për marrëdhënie bankare dhe kjo sërish është me shumë interes për studiuesit e periudhës humaniste të historisë së Shqipërisë. Përmenden banka garantuese dhe vendime gjyqësore detyruese ndaj tyre për llogari borxhlinj jo korrekt. Një prej tyre është dhe shtëpia bankare fiorentine Bardi e Peruzzi. E drejta e juridiksionit mbi çështje penale e civile. Në mënyrë të përcaktuar është vendosur në statute juridiksioni për çështje statutore e ligjore duke filluar prej çështjeve penale. Nuk përjashtohej prej ndëshkimit asnjë autoritet që të kalonte përgjegjësinë e parashikuar në statute. Në vitin 1423 regjistrohet një ndëshkim për vojvodën e Tivarit, i cili jashtë pushtetit të tij të ligjshëm mbajti 5 ditë të lidhur me zinxhir në kështjellën e qytetit, një hajdut. Ndërsa në vitin 1444 kryetari i bashkisë së Tivarit i kërkon me shkrim që çështjet kriminale të gjykohen jo sipas statuteve të qytetit, por sipas statuteve të Venetikut, kurse për çështjet civile të zbatohen statutet dhe urdhëresat vendese. Në dokument përmendet se kjo ndarje ka të bëjë me nderin dhe autoritetin e Republikës së Venetikut. Por, në rastet kur mungojnë penalitetet në ligjin e sinjorisë, mund të zbatohen ndëshkimet e statuteve të Tivarit, statutet e vetë qytetit.
Vetë sinjoria I ka kërkuar knjazët të Tivarit pranimin e kompetencës për të dënuar me drejtësi, sipas statuteve të qytetit, duke marrë parasysh edhe nderin e qeverisë sonë. Ndëshkimet sipas ligjeve veneciane të kryengritësve ndaj sundimtarit të sinjorisë Serenisima që raportohen në vitin 1559, përfshin tortura, linçim publik duke I nxjerrë rebelët në rrugët publike, në treg e në sheshe, mbajtjen me zinxhir dhe një ndëshkim që quhet unaza. Gjithashtu meriton për tu verifikuar se çfarë nënkuptonte. Këto ndëshkime provojnë se juridiksioni për çështje kriminale u takonte deri vonë statuteve të Venetikut dhe gjyqeve të ngritur mbi bazën e tyre. Në një rast, moszbatimi I statuteve të vendit dhe dënimet me ligjet e sinjorisë nxitën një rebelim të ri në qytet. E drejta procedurale e gjykimit. Sipas statuteve të Tivarit, qytetari I komunës nuk mund të thirret në gjyq në mënyrë të papritur. Ekzistojnë afatet përcaktuara sa kohë para duhet të ftohet qytetari, qoftë si I gjykuar, qoftë si dëshmitar. Në mënyrë të papritur mund të thirret vetëm për arsye madhore dhe këto të përshkruara, që shpallen si të tilla nga autoritetet e komunës. Senati I Venetikut protestoi me shkrim kundër modifikimeve që u bën procedurës së thirrjes për gjyq në Tivar, sidomos të drejtës së autoriteteve për thirrje në befasi, dhe njoftoi se nuk do të njihte asnjë dënim që mund të bëhej qytetarëve të saj, pra të vetë Republikës së Venetikut, jashtë Republikës me statute lokale duke përfshirë dhe statutet e Tivarit. Për më tepër, nëse një shtetas venetikas kryen një krim në një vend të huaj, ai nuk mund të gjykohet nga tribunali I atij vendi, por duhet të paditet në gjykatat e sinjorisë. Gjyqtari mund të paraqitet në detyrën e tij, edhe nëse pala e paditur nuk I përgjigjet thirrjes. Statutet e Ulqinit me gjithse të hartuara, redaktuara, konfirmuara dhe rikonfirmuara sipas modelit të Republikës së Venetikut, ashtu sikurse të gjitha statutet që I përmendëm më parë, ruajnë shenja të qarta të kodeve zakonore tradicional. Autoriteti I Republikës së Venetikut ishte I kufizuar kryesisht në rregullimin e marrëdhënieve tregtare. Në relacionet e të dërguarve të Venetikut flitet për loro uzanse, loro statuti për rregullat e tyre, zakonet e tyre, statutet e tyre. Një prej këtyre zakoneve dhe sjelljeve të mira lokale shprehet në rreptësinë e dënimeve të grave publike, të pakrahasueshme me ato të Republikës së Venetikut, që parashihte dënime më të lehta përveç rasteve të përsëritura disa herë. Raportet midis statuteve të Shkodrës, të Drishtit, të Tivarit, të Ulqinit, të Danjës, të Durrësit, Kotorit me statutet e Venetikut janë raporte arketip variant. Sa ishte shkalla e ndryshimit me arketipin, këtë e provojnë rastet e panumërta të përmendjes së karakterit tradicional të statuteve të qyteteve të Arbërit, krahasuar me ato të sinjorisë, sidomos në akta et diplomata res Albania Illustrancia, në hierarkia katolika, në monumenta montenegrina, në disetacionin e sapo botuar të Milan Shuflajt dhe në korpuset e tjera të burimeve mesjetare. Prania e dy kategorive themelore të së drejtës së popujve të kësaj ane të Adriatikut, I betimit për dëshmi të drejtë sipas fjalës besare me burim shqipen, me të drejtë është konsideruar prej studiusisht të tjerë si hera e parë e paraqitjes me shkrim të fjalës rënjë për besën, dhe I kategorisë urazhbës prej slavishtes mesjetare me kuptimin shpagim, është një provë se e drejta veneciane jo rrallë u gjend e paplot, madje edhe për të shprehur gjuhësisht praninë atyre që nga vetë venecianët quhen uzance popolare. A ishin statutet e Durrësit, Shkodrës, Drishtit, Danjës, Tivarit, Ulqinit, Kotorit dhe statutet të tjerë ende të pa identifikuar, por të përmendur si ato të Vlorës, Lezhës, Krujës, në një rast përmendën edhe të Shasit, kopjime të statuteve të Venetikut. Disa mendime të shprehura që statutet janë kulturë huaj dhe nuk kanë të bëjnë me traditën shqiptare, nuk janë kulturë vendi, si për shembull kanunet, janë të vetë qortueshme për shkakun e thjeshtë se vetë autoritetet e Republikës së Shënmarkut, siç dëshmohet katërcipërisht në dokumentacionin e kohës, u bëjnë të ditur misionarëve të tyre, legatëve, tregtarëve, udhëtarëve, se në qytetet shqiptare ka statute, por ato nuk janë si tonat, sepse mbështeten në traditën e tyre. Mendimi se kanuni Lek Dukagjinit nuk është
vetëm tërësia e normave të së drejtës zakonore, por dhe vepër që përmban palcën etnike të kombit shqiptar dhe të kulturës së tij, ka vend për të diskutuar. Ka qenë atë gjergjfishta i pari që në parathënien e kanunit të lek Dukagjinit ka pohuar karakterin aristokratik dhe qytetar të ligjeve të vjetra të quajtur në statute, duke u referuar pikërisht statuteve të Drishtit që sapo i kishin botuar Milan Shuflaj dhe Viktor Novak. Sa i takon dallimit midis karakterit aristokratik të statuteve dhe karakterit patriarkal fisnor të kanuneve, mjafton të citohet vetëm një prej neneve prej këtij kanuni, dhe është fjala për nenin që përcakton: çmimi i jetës së njerit është një, si për të mirin, si për të keqin, se i cili mbahet i mirë dhe i thot vedit jam burr e i thon ai e burr, prandaj gjaqet leka i la si nja, del i miri prej të keqit e i keqi prej të mirit, shpirt për shpirt se dukën e ka fal Zoti. Ky nen mund të konsiderohet si gozhda e fundme mbi arkmortin aristokracisë së vjetër. Një aristokraci e re e mbështetur mbi titulaturën ushtarake të ish-perandorisë otomane, mbi bazën e meritës së shpatës e të shërbimit, do t'ja zinte vendin familjeve të mëdha patronimike të dikurshme, me tituj europian, kapitaneus, kont, duk e tjerë, për të përmbyllur krahasimin midis statuteve dhe kanuneve, së drejtës urbane dhe së drejtës së pashkruar, po citojmë në vijim në mënyrë paralele vetëm statusin e gruas në familje. Gruaja në statutet e Shkodrës, neni 166. Gjithçka që fitojnë burr e grua së bashku konsiderohet e barabartë, do me thënë gjysma i takon burrit e gjysma gruas. Neni 186. Vajza dhe femra në përgjithësi ka të drejtë të lëshojë testament duke filluar nga 12 vjeç e lartë. Neni 196. Gruaja që ka fëmijë ka të drejtë të bëjë testament dhe të heqë mënjan për lutje të shpirtit të saj 1/5 e prikës, nëse këtë prik nuk ja ka kaluar ndërkohë vajzës së saj. Përndryshe, të caktoj për përshpirtjen e vet pjesën që ka mbetur, pasi u ka shpërndar djemve pjesën e tyre. Dhe statusi i gruas në kanunin e lek Dukagjinit. Neni 20 kreu i 3. Gruaja shqiptare farë trashëgimit s'ka te prindja, as në plank, as në shtëpi. Kanuja e dze gruën si një tepric në shtëpi. Prindja s'mendon për paj, as për një sent për vajzë të vet. Ai që e dzen, ai do t'ja bëj kujdesin. Faleminderit. Atëherë, kush ka ndonjë pyetje, konsiderat, vlerësim për profesorin, mund t'ja drejtoj. Atëherë, profesor, po të vlerësoj për kumtesën me mjaft. Ka profesori, okay, fal. Se vëmë pyetje do juve. Jo, pasha shumë. Unë ju falenderoj zotë Shabani për ligjëratën, mjaft interesante për statutet. Unë të thosha që në Shqipëri, se ju e një futur të ashiki statutet, edhe në Shqipëri ne nuk i kemi statutet. Dhe kjo për shkak të pushtimit Osman, që u shkatërrua gjitha. Po të dalish në Itali, në qytetet italianët, gjithë qytetet e Italisë jugut, janë të gjithë arshivat e qytetet që fillojnë që nga sheku 12-13. Dhe i kanë gjithë statutet e ti. Statutet e këtij viti, këtij viti. Ne këto nuk i kemi fare. Statutet dalin, si që thate ju edhe në periudhën venecian, edhe në periudhën anxovine, kur futën këtu, binë në kontakt me këto krerët e vendit, ato kërkojnë të zbatohen, bëhet fjalë për statute hapur. Edhe kur vinë venecianet, kur kanë marrëveshje me Gjergj Topin e kanë atje, thuhet shprehimisht të respektohen statutet. Po kështu kur Venediku merr Tivarin, merr Ulqinin, edhe këto qytetet kërkojnë
të respektohen statutet të respektohen qytetet tjerë. Pra statutet në disa qytete që konstatohen kështu hapur. Tash studimi mbi statutet mund të fillojë shumë, edhe besoj që këtu do të jenë dhe gjithë dhënat, nga arkivet e Raguzës. Do të themi që kur është fjala për statute, urdo? Po pra. Do të thënë burime vendesh nuk ka. Do të dimi gjë që statutet kishin një figurë kryesore, noterët. Vinë noter italian, do të thënë të nivelit të lartë, që njohin komunat e... Pra, çështja tashti se si janë këto problemet të komunave, këto dalin në disa raste, që shtat ju, në arkivet e Raguzës dalin këto, janë fondet të tëra, të themi testamentet, dhe nga testamentet, nga aty flitet për problemi që kanë qytetarët në disë tyre, edhe aty zënë gojë edhe statutet. Edhe këto pjesë po të kalohen, dalin këto ndërtime interesante të statuteve të qyteteve, do me thënë, që preket juve. Këto është shumë interesante dhe mund të bëhet. Unë do të thoshe 1272 i kanë dalë për herë të parë statutet e Raguzës, edhe është bërë festimi 700 vjetorit të statuteve të Raguzës. Dhe janë mbledhur në Raguzë të gjithë akademikët e Akademisë së Shkencave të Jugosllavisë atëherë. Bëj një festim jashtëzakonisht i madh. Ne kemi qenë atëherë në arkivat e Raguzës duke mbledhur dokumenta mesetare për Shqipërinë. Edhe na ftun dhe ne, bila dhe ne morëm pjesë 2 ditë, megjithëse na lanë hapur atje, edhe u botua kapitulli 7 i statuteve të Raguzës. Pra Raguza i ka tërësore atje. I ka shumë të qarta këto, Këtu tek ne do të bëhet kjo, edhe kjo dhe mund zgjerohet, edhe mund të janë shumë interesante. Po është edhe problemi se si vën këto e drejta apelimit. Se të themi, është qytetari i Raguzës, qytetari i Tivarit dalin shumë atje të dyar. Edhe procesi bëhet në Raguzë. Aty bëhet fjalë, janë të çështë edhe të drejtat e apelimit që futen në lojë këtu që mund të jenë. Po. Domethënë kjo është një punë shumë e bukur. Do thosha që statutet e Drishtit kanë përshtypje që janë fetare. Po, ashtu ka qenë ajo. Ajo që u zbulu në Shqipëri, edhe që bërë një befasi jashtëzakonisht madhe, janë statutet që zbuloi zonja Nadin, edhe Shmidi, edhe që i përktheu zoti Gjufi, një përkthim special. Aty mund shikojmë statutet e Shkodrës, do të thosha unë që po të mos jetë ky zbulim i madh i statuteve, një tërësie madhe, nene që ka kjo kapitull të gjitha, i studiusi vetë që ka të bëjë me dokumenta nuk konstaton fare të bëhet fjalë për statute. Tashi kur vije periudha e sundimit venecian, janë shumë interesante. Vërtet thot Venediku të respektohen, edhe merr edhe përsipër bile në marrëveshje, në shkruan bën marrëveshje, po nuk zbatohen realisht. Të themi për shembull që Venediku ka premtuar të zbatoj rregulloret po Venediku futi politikën e drithit në Shqipëri. Edhe nuk lejonte më të shkonte drithi as gjëkundi nga gjithë Shqipëria të shkonte në Venedik. Edhe mori përsipër, edhe këtu ka probleme të jashtëzakonshme, edhe qytetet që ngrihen për çështjen e drithit po për gjithçka që bën kundërshtim me statutet. Komunat vetë bëjnë delegatët e tyre, përfaqësuesit e tyre, sigurisht janë njerëz të elitës që flasin e bëjnë edhe në gjuhë, edhe shkojnë duke i referuar gjithmonë shkeljeve të statut, normave të statut, dhe me statut e ka kështu, është bërë kështu. Po, e vërteta është pasaj që këto norma nuk se respektoheshin shumë, do thosha janë figura shumë interesante gjyqtarët, i përmendet ju, edhe dalin shumë ato gjyqtarët, për shumë në Tivar dalin, po ka dhe dokumenta që përfaqësuesi i pushtetit venecian që është Shqipëri, i hapur këto gjyqtarët në mënyrë publike në qytet. Domethënë është një situatë mjaft komplekse, mjaft interesante. Gjithsesi normat do thosha unë janë të gjithë botës mesdhetare, do thosha. Nuk di nga kanë marrë, si kanë marrë, që kanë marrë. Po, është gjithë bota mesdhetare që. Unë do thosha edhe unë ju falenderoj edhe herë për këtë diskutim interesant, edhe që ju thollon sigurisht edhe njohin për statutet tona. Ju falenderoj zoti Shaban. Juve, profesor, ju jeni një prej njerëzve që keni kontribuar më së shumti për këtë fushë dhe jam mbështetur dhe në studimet tuaja.
është krejt me vend ajo që propozoni ju, që këtë pamje fragmentare që kanë statutet e qyteteve shqiptare në një mënyrë të tërthort, atje ku është e mundshme të restaurohet, duke ju referuar mënyrës se si janë situar në aktet notariale, në aktet e regjistrimit pasurive, në aktet gjyqësore, në Raguz, sidomos sepse një pjesë e madhe e veprave ishin të parashikuara me jurisdiksion në një shkallë më të lartë, me rigjykim në Raguz. Ndoshta është e nevojshme që të ketë një projekt të shkallës kombëtare, sepse në këtë faqe të Adriatikut, të vetmet statute që janë endet pa botuara, përjashtojmë statutet e Shkodrës dhe statutet e Drishtit, janë statutet e tjera të Shqipërisë. Statutet e Danjës janë të plota, janë në koleksionin të Danjës, qytetit të Danjës, janë në 597 nene, i kam pasur në duar. Nuk pati mundësi qeveria në kohën kur unë drejtoj arkivat pas jush, që të jepte një buxhet për të blerë një kopje të këtyre statuteve, i ka pas koleksionuar Milan Shuflaj, janë në koleksionin e tij dhe është statuti më i plot. Me sa kujtoj unë, statutet e Shkodrës kanë 282, 283 nene, statutet e Danjës kanë 597. 297. Pra përsisht dy. Me aq sa unë kam studiuar, statutet e Tivarit janë të rindërtueshëm. Sigurisht, jo siç kanë qenë, sepse është e pamundur. Ne dorëshkrim të statuteve të Tivarit deri më sot nuk kemi gjetur. Kemi gjetur mënyrën e të cituarit të këtyre statuteve, që është shumë herë. Dhe mbi atë bazë, citimet janë të sakta, kjo mas dënimi siç parashikohet në statut, kjo vendimarrje siç parashikohet në statut, mund të rindërtohet në një mas të caktuar për të rikrijuar përfytyrimin e gjendjes së zhvillimit të vendit. Statutet e Kotorit janë botuar, të Budvës janë botuar, të Raguzës janë botuar, të Piranit po, të Kapodistriat po, të Zarës po, të Triestes po, të Barcelonës, të Marsejës, të qyteteve italianëve po, nuk diskutohet. Koleksionit statuteve qoftë për neve, qoftë për pamjen tërësore të zhvillimit të kulturës evropiane në atë epokë, i mungon kjo pjesa jonë që po të ketë një projekt shkencor ndërdisiplinar, të ketë një skuadër që të punojë për këtë, dhe një mbështetje financiare, besoj se mund t'i dilet të mbanë. Ndoshta nuk rikuperohet gjithçka, por diçka rikuperohet. Unë do të thosha që këto materialet e arkivit edhe këtu nështë për Akademinë flas, janë në Institutin e Historisë. Janë mbledhur një pasuri e jashtëzakonshme, po sigurisht kërkon specialist, të formohen specialist, latinistë, kërkon një punë jashtëzakonisht madhe, është një detyrë për Akademinë. Bile jo për Akademinë, po që për shkollat e mesme që të mendohet dhe herë, për të përgatit 2, 3, 5 që do duhen në përfaqësimin e shkencës në nivel akademik, do thosha. Po materialet janë këtu në Shqipëri, edhe janë materialet në sasi jashtëzakonisht më dha. Jashtëzakonisht më dha. Do thosha që është e rëndësishme për të ditur. Drejt. Mirë, më tashi, unë besoj se tema që trajtoi profesori është kryesisht për historianët, për ata njerëzit e arkiveve, por unë desha të theksoj dy gjëra të vogla. Një, si ish profesor i Shabanit, kam pasur kënaqësinë të kem qenë mësimdhënës si njerëz nga lëndët atje, dhe mbaj mend që profesor Shabani ka qenë padyshim jo vetëm më i miri, po edhe më i atill që tregonte se çfarë do të bëhej. Dhe duke parafrazuar një kompliment që profesor Petraq Pepo ja bënte të rinjve, besoj se profesor Shabani ka qenë një savant, pra një grand savant, një dietar që në kohën kur ishte për studime. Dhe trajtoi një temë që mua më intereson dhe do të shtoja vetëm një element që më duket se e tha tamam si duhet, por mbetet si një çështje e madhe për të zgjidhur problemi i statuteve të botuara dhe i kanuneve. Unë më merr mendja se nuk gaboj, po të them që kemi lënë një gjë djerë që nuk duhet ta linim. Unë e di se ka shkruar dhe ka bërë një libër shumë të mirë Nua Deda, kanuni midis kuptimit dhe mos kuptimit. Është dhe një libër i profesor
Besim Bardhoshi që e kishim par vjet në konkurrim për çmimin e albanologjisë, por kanuni nuk mund të metet kështu si që kemi lënë ne, sepse në qoftë se u kap dikur që kanuni ka thënë se nuk i ka emancipuar gratë e tjera, unë mendoj se në kanun pikrisht edhe për vlerësimin e gruas ka gjëra të cilat janë shtrembruar, sepse në kanun është quajtur burri mirë ai që merr gjakun me të drejtë, por është quajtur burri keq ai që guxon të vrasë gruan, sepse gruaja në kanun nuk vritet për gjak. Dhe ky është një element shumë sublim i kulturës shqiptare që nuk mund të lihet në harres kështu edhe të mbulohet me gjëra që janë thënë për një periudhë caktuar e pastaj kanë mbetur ashtu si janë. Kam gjetur elemente të tjera në aty që na dhem sot e gjithë ditën. Për shembull, po marrim kanunin e labris, jo vetëm dukagjinit se mos dalë sikur po lëvdojmë leken me që unë jam malsor. Në kanunin e labris ka një pikë që thotë që emri i fëmijës vihet me mirëkuptimin e krejt familjes dhe në qoftë se nuk ka mirëkuptim vihet me short. Do me thënë me lotari, antarët e familjes shkruajnë emrin se si do e vënë fëmijës dhe pastaj fiton, pra në qoftë se nuk kanë mirëkuptimin, por tradita parakupton që emri të jetë vajza në emrin e gjyshes, djali në emrin e gjyshit dhe këto emrat me tre gjymtyr që profesor Shabej dhe ne pas ti përpiqemi të kemi se janë Gjergj Elezalia, Gjin Kola i përkolgjinaj dhe Gjini që përsëritet, pra Gjini nipi i Gjinit, Gjoni nipi i Gjonit, është një tregus shumë i rëndësishëm që tregon se nuk ka qenë thjesht një gjë e ngushtë, por ka qenë një traditë e cila ishte kodifikuar dhe ka vlera për të studiuar. E fundit që mendoj se duke pas parasysh edhe jetën shumë gjatë që ka e pastë përpara profesor Shabani edhe si antar i akademisë dhe si drejtues në akademi, unë mendoj se i vlen që Akademia e Shkencave të bëjë një projekt që të ketë jo vetëm për studimin e kanunit dhe të kanuneve, por për të parë çfarë është e tillë që është me vlerë qytetarie, si është njësoj si statuteve në kanunet shqiptare. Për shembull, kur kam mbledh të dhëna për të folmet e Mishkodrës, kam shënuar një element që është një gojdhën që si e caktoi Lek Dukagjini gjakun e burrit njësoj si të mirit si të keqit. Po vërtitin në përshtëpie dhe thonë se Lek Dukagjini pas ka pas një motër e cila ishte kështu e pamartuar, por ishte shumë e mençur edhe Leka konsultohej me të. Çka ke Leki, tha që si e sot në rregull. Tha valla, më ka lyp Skënderbeu se si më e pleqnu gjakun e të mirit edhe gjakun e të keqit. I tha barabar, është kollaj. Si barabar, tha, ai mund të jetë i famshëm, ka vrerë, ka prerë, ka drejtuar, ai tjetri. Tha, kur të më pyet Skënderbeu, si ti them që pse duhet njësoj, tha pyete për familjen e vet, çfarë peshe ka i Zoti i shtëpisë. Si mbreti i Shqipërisë, si i Zoti i shtëpisë, një familje është mbret në shtëpinë e vet, është i Zoti i shtëpisë, prandaj duhet barabar. Tani elementet tilla i kanë kanunet duke i vlerësuar sepse e duke ta mbyll. Ne vërtet kanunet i kemi pas vetëm gojore, disa janë mbledhur, por ajo që i tha profesor Shabani, që vetë Gjergj Fishta e ka vlerësuar shumë kanunin dhe ka bërë parathënien e kanunit të Lek Dukagjinit, do të thotë që ka parë atë që ka parë Shlimanit e Troja. Troja u zbulu nga gojdhëna. Ajo që ka mbetur brez pas brezi në kulturën shqiptare, se çfarë duhet bërë për të shitur tokën në Mishkodër deri vonë, tani që u bë pas kooperativës është katruar gjithçka, por njeriu vllai i ndar, nëse do ta lëshonte mbi Shkodrën, nuk mund ta shes tokën pa pyet vllain e tij në radhë parë, pastaj kushrinin e parë, pastaj kushrinit e tjerë dhe vetëm nëse nuk ka asnjë nga gjithë farefisi që mund ta blej tokën me atë çmim, atëherë ai ka drejtën t'ia shes dikujt tjetër. Pra, këto elemente për ta përmbyllur, unë gëzohem që kemi relator të tillë të përgatitur si profesor Shabani, që i ra gjëre gjatë kësaj çështje duke mbështetur në statutet e botuara, por do të mendoja se shqiptarët tashmë në hapësirat e mëdha të mendimit të lirë, për të thënë, duhet që të mos e lëmë djerë një pjesë shumë të rëndësishme që për mua përbën kanuni, ashtu siç është mbledhur, po edhe më tej mund të qëmtohet sepse ka ende gjëra të vlefshme në krahinat tona. Ju përgëzoj për ligjëratën edhe kërkoj që mbase e zjata pak. Faleminderit. Faleminderit, profesor. Profesor, faleminderit për temën.
kam një pyetje. Për ato statute që janë botuar përmendet zarëset, budvëse, gjithë Bregdetit deri në Spanjë, ndërsa për Shqipërinë ju shpreh që ne nuk kemi dikush tha këtu që nuk kemi statute sepse i ka shkatruar turku. Kjo është e vërtetë. S'ka lënë kur gjë shkruam. Për himarën, e cila për një kohë gjatë i ka qëndruar turkut dhe ka pas bashkëpunim shumë të frytshëm me pjesën tjetër të Adriatikut dhe nuk janë në Vatikan, janë Grota Ferrata, një arkiv shumë i madh. A ke djeniti që ka diçka të lidhe me këtë problem dhe a janë bo kërkime për statutet e himarës, sepse është shumë e rëndësishme në pjesën e Bregdetit më u gjet edhe një statut. Ato të Danjës, e Shkodrës, e Drishtit, shumë të rëndësishme janë, edhe të Ulqinit janë shqiptarët, budvës e tivarët, konsiderojnë pjesë e Shqipërisë. Për himarën, a ke ndjenin tonë, a ka dhe a ka ban kush kërkime në atë arkiv. Unë e kam kërkuar, por nuk kam kërkuar për statutet, kam kërkuar diçka tjetër. Ajo është një arkiv shumë i madh. Kjo pjesë. Do na japsh një përgjigje, marrë edhe bisedën. E dyta, një statut shumë i mirë, në mungesë të atyre statuteve të qyteteve që kem pas Lezhën, e kem pas qytetet Apolloninë, ku po diun tash e din më mirë arkeologët. Ne na ka met trashëgim nga pjesa në pushtimin turk, na ka met kanuni Lekdukazhinit. Ne përmendim versionin që e ka shkruar Shtefan Gjeçovi. Shtefan Gjeçovi ja kanë bë bustin, e ka merituar, ka qenë adhetar, ka pas edhe prift me pushk që feja na lënte me majt pushk, e kanë vra shkijet për kontributat adhetar, lavdi i qoftë. Por nuk është i vetmi. Kanë shkruar për statutet, për kanunin e Lekdukazhinit, ka dhe studiues tjerë, ka plot dokumentat botuara që kanë punuar dhe të tjerë para dhe pas atij. Një kjo. Gjatë kohës komunizmit, ky kanun është mallkue dhe është pa në mënyrë të njëanshme. Nuk ishte në përputhje me ideologjinë marksiste-leniniste dhe është kritikuar pafund edhe pa kanar. Gjithkush sa ka mujt e ka sha. Tani në demokraci që ka i komunizmi, vazhdojnë prapë dhe merren njerëz inkompetent, merren gazetarë që s'kan fare kulturë juridike, vetëm me mbush oraret me bë ca tema atje në televizor, vra për kanun, kanuni është ky, kanuni është ashtu, e shajnë, edhe nuk i thonë vlerat e vërteta. Nuk është kanuni ai që prezantohet as në punime, as në media. Nuk është bën një studim i thelluar, nuk flas për të mbrojtur kanunin, po flas për të mbrojtur kombin shqiptar, për të nxjerrë vlerat e kësaj vepre madhore. Dhe kjo nuk është bën, nuk janë ballafaquar. Pse nuk krahasohet për shembull dikush nga Akademia e Shkencave ose nga Instituti i Studimeve të QSA-ja, me krahasuar kanunin e Lekdukazhinit, normat e këtij kanuni me drejtën kishtare, me marrë me shikuar atë Mojsiut, me shikuar ku ka përputhje, që ka përputhje si dy pika ujë me ato. Me krahasuar me statutet e Shkodrës, me krahasuar me statutet e Romakëve, edhe me sa kanë ndërhy ato te ky statut, plus kësaj, ai ka bën, Shtefan Gjeçovi ka mbledh në Katum, ka mbledh në Gomësishe deri në Puk, po nuk është tonë Shqipnia, Gomësishe as Puka. Kanuni e treguan të tjerë, Xhemal Meçi që i bani kanunin e Pukës, kanunin e Mirdicës, i bani 2-3 versione. Për shembull Malësia Gjakovës, që thotë Malësia Vogël, Nikaj Mërturi, e Shala Shoshit e kanë ndryshe dhe për të drejtën zakonore kanuni është një minjerë e cila nuk është shfrytzuar dhe duhet shfrytzohet nga studiosit tonë për me nxjerrë kulturën dhe traditën e kombit tonë para kombeve tjera, sepse kjo është një vlerë shumë e madhe e kombit tonë. Në lidhje me ato, nuk e harrova pyetjen, lutem po ma dhaj përgjigjet, falënderoj. Faleminderit nga ju për komentin. Në të gjitha burimet e studiosëve të mesjetës, studiosëve më autoritarë të mesjetës, zona bregdetare që arriti të kodifikonte mënyrën e jetesës deri në shkallën e statuteve, rregulloreve dhe ligjeve, nuk shkon më poshtë se sa Vlora. Vlorën e përmend
Alen Dyselje dhe nuk ka studius tjetër. Dyseljeja për fat të keq përpara 10 ditësh u nda nga kjo jetë dhe ka mbetur e vetmja referencë se mund të kenë ekzistuar edhe statutet të Vlorës është kjo që vjen nga Dyseljeja. Sa i takon mundësisë që të kenë pasur statute dhe të ketë pas statute dhe Himara, në njohjen time Himara ka letërkëmbim të nivelit shumë të lartë, janë të paktën 3 letra të cilat i kam botuar dhe unë, 3 letra papnore, 3 letra drejtuar papës në shekullin e 16 dhe 17, letra me anë të së cilës kërkojnë njohjen e selisë së shenjtë si autoritetin më të lartë mbrojtës, duke garantuar besnikëri ndaj selisë së shenjtë. Janë të mirënjohura të relacionet e murgjve bazilian, të cilët janë të lidhur edhe me aktet e këtyre relacioneve janë të ruajtura në Grota Ferrata dhe në vendet e tjera, por statute nuk përmenden. Nuk më ka ndodhur, qoftë edhe indirekt të ketë në një referencë se Himara ka pasur statute. Sa i takon gjykimit për kanunet, unë bashkohem me të njëjtin mendim që kanunet janë monumente të kulturës së trashëgimisë shqiptare, por shkenca shqiptare ka nevojë të respektojë një ligj themelor të antropologjisë kulturore. Prej momentit kur një traditë gojore të i shkruhet, merr karakterin e një vepre të shkruar, ai është tekst i letërsisë etnografike, etnojuridike. Nuk është tekst me vlerë. Pushteti juridik i atij teksti humbet. Është njësoj si një studiues të dekodifikojë një formulë magjie të një plake që shëron njerëzit që besojnë tek ajo. Prej atij momenti kur formula magjike është deshifruar, pushteti magjik i saj ka mbaruar. Problemi i shkencës shqiptare në raport me kanunin është pikërisht ky, që sot e kësaj dite vazhdon të trajtojë kanunin jo si një monument i traditës gojore, si një vepër letrare madhështore, por si një kod në emër të të cilit sot kryen dhe vepra. Dhe ky është një anakronizëm. Përdorimi i kanunit sot për të gjykuar marrëdhëniet midis njerëzve, raportet midis njerëzve, detyrimet midis njerëzve, deri dhe gjakmarrjen është një dukuri që shkenca jo vetëm nuk duhet ta inkurajoj, por duhet të qëndrojë besnik këtij ligji universal që vlerat e kulturës gojore e humbin pushtetin prej momentin kur shkruhen. Ka kaluar një shekull gati që kurse Shtjefën Gjertshovi e botoi kanunin, sikurse e thatë dhe ju ka pasur botime më të hershme, ka qenë në vitin 1878 një botim në gjuhën turke në Prizren të kanunit, kur veprat edhe shqip ka, fragmente ka, po jo kanun të plot. Kjo është ajo një diferencë e vogël që mund të them në këtë diskutim me juve. Profesori e kompani libër, ja kompani profesorit me preferenca në kompani, mas e vëda kompani për botim, ma më pëndërshmojnë vllallën dhe djalin e shtyrisë, më thanë mos e voto, sepse prish imazhin e gjona të tjera që ke botuar se do të jesh në opinionin, edhe nuk e kam botuar, ndoshta më vonë ta vërtet. Dhe ka nevojë për një shiktim shkencor, kritik por shkencor. Unë, për hir të vërtetës, kjo është një rasti që dikush nga Kosova ka mësuar dhe kam komunikuar 40 minuta për një shërt që ai ka me shiteve, mas një punë 2 ore që kemi bërë me pajtuar ata, ashtu edhe prapë me pajtuar pas kanë. A kupton? Dhe kjo vlen. Çdo gjë që shërben vlen. Nuk ka thënë që duhet studiuar, kërkon studim. Më falë, mund të më mbrëma profesor. Jam një admirues i kahershëm i punës tuaj si një perlë e Akademisë së Shkencave të Shqipërisë, quhem Marian Zurbo dhe kam studiuar për albanologji në etnografi. Do të thoshja me këtë që dëgjova sot pak fjalë vlerësuese dhe do ta mbyll. Për mua do të thoshja profesori meriton përgëzime për një ligjëratë sa shkencore dhe juridike, aq të natyrshme dhe njerëzore.
Argumentet e shtruara në ligjërat mbi statuset me një diapazon mjaft të gjerë janë një vlerë aq bindëse sa mund të shprehem për një punë voluminoze me zhvillim të ekuilibruar si në drejtim vertikal, aq edhe horizontal. Ju falemnderit profesor për një kontribut të pazëvendësueshëm me vlerën e një mozaiku origjinal shkencor. Ju uroj suksese të mëtejshme në pasurimin e thesarit të Akademisë së Shkencave Shqipërisë. Faleminderit nga ju. Në emrin tuaj, ta përgëzojmë edhe njerë profesor Shaban Sinanin për këtë kumtesë mjaft interesante, në cila ngjalli edhe debat edhe polemika, pavarësisht se një pjesë auditorit edhe keq kuptohet me midis të drejtës pozitive dhe të drejtës zakonore, që janë duken si të ngjashme, por janë krejt të kundërta, dhe statutet janë një fenomen perëndimor dhe thellësisht europian, dhe mbi ato shkruhet historia e Shqipërisë, edhe jo vetëm mbi të drejtën zakonore, kështu që urime të mëtejshme dhe sukses të mëtejshme profesor Sinani. Ditë mira.